Përshëndetje. Mirë se erdhët në transmetime për qeo plani i math i regjis. Ja ku jemi në një atmosferë të një programi live, është një talk show i shkurtër me temporitëm të përshpejtuar, intervistat nuk kanë analizat të thella, kanë këndvështrime deklarative interesante. Tëftuarit janë zgjedhur gjithmonë me shumë kujdes. Tani ju e dini, kudo në botë ka patur intelektuar të blerë e të shitur. Nuk më kanë shqetësuar gjithmonë ata, sepse në mos një moment e kanë kuptuar këtë dhe janë ndjerë keq. Më shqetësojnë intelektualet që qëndrojnë larg me idenë që asgjë që ndodh ka lidhje me ata. Për këtë shkak, është shumë e njohur, një pjesë e madhe prej jush e din, një thënie shumë e fortë e Martin Niemöller. Për intelektualet në Gjermaninë naziste, gjithçka po ndodhte të shpejt, ata do duhet të flisnin, nuk flisnin sepse, dhe njëri prej tyre thotë, ata erdhën për komunistët, po unë nuk fola sepse nuk isha komunist. Ata erdhën për hebrejnë, po unë nuk fola sepse nuk isha hebre. Ata erdhën për katolikët, po unë nuk fola se nuk isha katolikët. Në fund, ata erdhën për mua. Por atëherë nuk ishte asnjëri të fliste për mua. Do të flasim për këtë sot, do të flasim për përkatësi, do të flasim për emocionin, do të flasim për këndvështrimet e asaj që ndodh në vend. I ftuari im i parë është amerikan, ka jetuar 20 vjet në Shqipëri, 15 vjet në Shkodër. Ai është ungjëllor, por edhe një përkthys i mrekullueshëm. Përpara pak ditësh u përurua publikimi i rrethimit të Shkodrës. Ai është David Hasselhoff. Shumë mirë, faleminderit. Të ndjek familja në këtë moment, të sheh në televizion? Shpresoj, do pyes. Nga cili shteti i Shteteve të Bashkuara je ti që ke lindur? Kam lindur në Virginia, afër kryeqytetit. Okej. E kam shtëpinë e bardhë hanja 5-10 minuta nga shtëpia. S'më ka ftuar akoma Obama, as Bushi. Prandaj kam ardhur në Shqipëri. Më pëlqen kjo. Të kam ftuar këta tanët, presidenti, kryeministri ndonjëherë? Askush. Si është puna? Edhe mua kështu më ndodh, është për të çuditur. Dua të të pyes, a e ndoqe pati kuriozitet e pe në CNN dhe këtu më kujtohet një mikesha ime, e cila thon when shit happens people watch CNN. Nuk e di se sa e ndan ti këtë. E ndoqe inaugurimin e Obamas? Nga pak, në fakt, por vërtet, sikur media gjithmonë kapet nga keqja, jo nga mira. Pra ndaj nosha, kjo është arsyeja e shprehjes. Nuk e di. Mua më ka bërë shumë përshtypje, lidhja jote me Shqipërinë vjen si rezultat i një telefonate, që një tjetër pastor, një tjetër njeri me vizion ose me emocion të fort, bëri dhe tha, apo vjen në Shqipëri? Po, ishte një mikuim, një pastor, i cili kishte ardhur këtu në fillim farë, 91, dhe ka parë disa jetimore, edhe kishte dëshirë për të ndimuar. Shteti ishte shumë i hapur në atë ko, asë nuk kishte stilo laps ose letër në zyrë në atë ko, ju e dini shumë mirë. Dhe shteti tha, hajde, në ndimo me jetimore që kemi ne, sepse janë në gjendje të të mërshme. Të njëtën pun ke vazhduar gjatë gjithë këture viteve, Dave? Në fillim kam ardhur për të ndimuar me atë fondacion Shpresa për Botën. Ndimuam këtu në Tiran, ndimuam edhe në Shkodër me disa jetimore atje. Por njëkosisht hapem fjallën e ungjilit, që është, unë jam diplomuar për teologji edhe kisha për zemër, sidomos në një Shqipëri ku nuk u lejua besimi fare, njerëzit kishin një etje, sidomos në fillim fare, për të lexuar Biblën, për të ditur se çfarë ishte. Prandaj unë kam shërbyer edhe në kishat ungjillore. Më hiq një kuriozitet që unë kam si një besimtar ignorant në përgjithësi. Katolicizmi ka në qendër Jezusin apo jo? Muslimanizmi ka një profet tjetër, Muhamedin. Po. Ku qëndron ti ndërmjet të besimeve, kur dhe ti në qendër ke Jezusin, apo jo? Në qendër kam Jezusin. Çfarë të shqetëson ty në katolicizm?
Në qoftë se ta kuptosh edhe lëvizjen protestante pak, edhe disa lëvizje jo protestante, por në atë rrëm, do të thënë, por nuk ishin do e mos protestante, e shef që një parim shumë i rëndësishëm ishte sola scriptura, që do të thotë vetëm shkrimi, si bazë, si autoritet, kujt do t'i drejtohem. Ne si ungjilloret i drejtohemi Biblës, edhe vetëm Biblës. Jo do një njeri, jo do një tradit. Si me thënë, ti i drejtohesh Santa Skriturës, si me thënë. Sola, vetëm Skriturë. Edhe një tjetër ishte Sola Fide, që ishte mënyra e shpëtimit nga mëkati, ishte vetëm besimi në veprën e kryer të Jezusit në kryq, kur derdhi gjakun e ti, u varros të rinë gjallë, duke mundur vdekjen, që do më thënë, kur Jezusi thotë, unë ju jap jetën e përjetshme, unë mund t'i besoj, sepse është i vetmi që ka mujt vdekjen. Ti më lejon mua që mund t'a dyshoj këtë? Të shqetësoj unë që mund t'a dyshoj këtë? Nuk shqetësohem. Oke. Jo, natyrshëm më bëhet të bëj pyetjen. Çfarë mendimi ke ti për shembull për shkrimet e shenjta hebraike? Në fakt, Bibla është e përbërë nga dy dhjata, dhjata e vjetër dhe dhjata e re. Dhe dhjata e vjetër është kryesisht shkrimi hebraik, dhe dhjata e re është plotësimi për mbushja e gjithë profetësive të dhjatës së vjetër. Prandaj, i mbajmë që të dy, si Biblia, si fjale e Zotit. Si të duken shqiptarët në raport me Zotin? Çfarë marrëdhënie krijojmë ne shqiptarët me Zotin? Shumë thonë që besojnë, besoj, një Zot ka, besoj, por që nuk kanë kohë për të, nuk kanë kohë për të hapur. Në 92 ishte ndryshe. Se varfëria dhe shqetësimi dhe kaosi na bënin që t'ishim më të orientuar drejt? Ndoshta. Ka disa parime që kur njerëzit janë të mbushur me sende, me raçka, me staff në anglisht, që atëherë ndoshta e ndjejnë nevojën e tyre më shumë. Nuk janë kaq të shpërqendruar. Dhe besoj që ajo kohë, edhe pse ishte e tmerrshme, për mua ishte edhe diçka e bukur që njerëzit kuptuan që ta lajmë zhurmën e gjërave që kemi rrotull, ta lajmë pasurin, nevoja jonë është Zoti. Jemi gjithmonë rrezik, 97-ta. Vdekja ishte gjithkund. Dhe njerëzit menduan më fort që më vjen pas vdekjes. Në Bibël e ke përgjigjen. Ti je një zotri i majtë, i djathtë, centrist, apo nuk e asë një ndjesi politike? Në fakt, nuk mbaj asë një pozitë, në fakt. Besimtarët, si pas dhjatës së rej, duhet të luten për mbretin, nuk kemi mbret, di, por parimi është që të lutemi për qeveritarët, ti bindemi, por jo, nuk është qëndrimi që nuk duhet të marim pjesë ose nuk duhet të japim votën. Besoj madje që një besim i sinqert, si pas Biblës, ta bën një qytetar shumë të mirë. Ndaj, unë gjithmonë jam ndoshtë më konservator përsa i përket qështjive të moralit që janë në Biblë, unë do të votoj me ata që për mendimin tim përputhen më shumë me parimet biblike. Dave, ti ke jetuar në Shkodër. Po. Një shkodrani i zakonshëm, çfarë karakteristika është ka për ty? Au. Humor. Sens humori. Sens humori, pa tjetër. Mik pritje. Shqiptarët, mik pritës? Shkodranët njëherë, po. Me sigurit. Gjak nxehtësi, po. Gjak nxehtësi. Gjak nxehtësi. Pak thashe themegji. Si ku do në botë, besoj, apo ndryshe? Por me që Shkodër vend pak më i vogël. Më i vogël. Por gjithmonë me një humor, edhe prap me një dasha mirësi të fshehur në oshta, por... Të ka bërë përshtypja Kalaja, sepse të bëri përshtypje Kalaja, apo ti lexove baletin Lacajn për rrethimin e Shkodrës dhe të bëri përshtypje Kalaja? Më erdhi në vëmendje Kalaja për para. Pastaj e gjeta librin në një trotuar me kopërtinën, me vizatimin e Kalas në të. Prandaj më pëlqeu shumë Kalaja, madje kam shkuar atje shpesh, thjesht për të lutur për qytetin, për të mirën e qytetit. Më falë, pse u lutën në Kala për të mirën e qytetit?
apo se zoti është kudo, nuk jam I, po, nuk jam I tillë që duhet të shkoj në filan vend ose në event tjetër, por ishte një pamje e bukur sepse e ke shkodrën në dorë, në pllumb, edhe aty ishte një vend I natyrshëm I qet që mund të rria pak kohë duke kërkuar bekimet e Zotit mbi qytetin. Ti më thua mua që të katër fëmijët e tu disa flasin shumë më mirë shqip, disa flasin më pak shqip, po flasin shqip, jetojnë në Shqipëri dhe studiojnë tek Qiriazi, tek motra qiriazike, tek shkolla. Zonja flet shqip shumë mirë. Ajo ka dyshime në vetvete, sepse shumë modeste, por flet shumë mirë shqip. Ne ju si grindeni në shtëpi, anglisht apo shqip? Nuk grindemi. Është teprim noshta ose njerëzit thonë, "Ai e fut kot, por flasim anglisht." Më mirë them flasim anglisht. Kemi mos marrë veshje por me dashuri. Është më bindse të flasësh anglisht në shtëpinë tënde? Është më çfarë ndodh? Ne kemi vendosur që është një herë gjuha emtare, edhe nuk hiqet gjuha emtare. Në rast të dytë duam që fëmijët tanë, edhe pse ne kemi vendosur të banojmë në Shqipëri, nesër pas nesër do të kenë vendimin e lirë. Edhe ka mjaft shqiptarë tani që flasin anglisht në shtëpi. Edhe ne duam të sigurohemi që gjuha e tyre amtare të jetë edhe anglisht. Rrethimi I shkodrës duke e lexuar shqip të bëri një përshtypje, çfarë ndjesie të dha? Se është një dëshmi e shkëlqyer në fakt për gjithë të vërtetë. Dhe baleti kam idenë që për rrethimin e shkodrës ishte shumë më shumë pjesëmarrës në kuptimin psiko moral të ngjarjes se sa fjala vjen për historinë e Skënderbeut në vetvete. Patjetër, edhe ta vaktë ndjesi? Patjetër. Humanita, ai shkruan vërtet si një dëshmitar okulare, kot nuk ka thënë Ismail Kadarej që është puna e tij monumentale, më shumë se historia e Skënderbeut, jo që s'ka merita të veta historia e Skënderbeut, por si letërsi nuk krahasohet, sepse ka folur me një pasion. Edhe unë duke e përkthyer, në radhë të parë Henrik Laca e ka përkthyer shqip, që ishte një përkthyes I klasës së parë. Pastaj unë duke përkthyer, unë gjatë gjithë këtyre viteve jam bërë si Barleti, duke shkuar madje në Kala, ku ishte kjo pikë e vërtetimit të ti, edhe kam përkthyer me pasion, sepse libri ka shumë pasion brenda, është letërsi, është histori, është një libër tamam të vyrë. Edhe tani në anglisht, Barleti flet anglisht, është në Amazon.com, Dutch për Kindle, versionin elektronik, pra po bëjmë pak famshëm Marin Barletin tani. Në vjen erë zakonisht mirë. Jam shumë kurioztar të pyes ty, në qoftë se ka njerëz që në një moment caktuar merren me një aktivitet të madh dhe thuhet që është momenti I të vërtetës kur ka një thirrje, kur ka një vokacion. Dhe në raport me ungjillin ose le të themi me këtë fushë të jashtëzakonshme të komunikimit njerëzor, kur ka ndodhur me ty? Çfarë kanë qenë prindrit e tu? Të një edukimi protestante, kuptoj, nëna. Po, më ishin besimtar në një kishë baptiste në Amerikë. Unë ne shkuam vazhdimisht, çdo të diel, çdo të mërkur, takimet për të rinjt. Që herët... Ishte gati si e përgatitur, si me thënë me një lloj kujdesi, kjo futja jote në këtë drejtim? Nuk e di... Jo e qëllimt, ndoshta. Jo e qëllimt, më shpresoj që ishte qëllim nga Zoti, por duke dëgjuar gjithmonë nevojën e njerëzve për të dëgjuar këtë lajm kaq të mrekullueshme të ungjillit, të shpëtimit nëpërmjet Jezusit, ishte dëshira që edhe unë ndoshta do të shkoj diku një ditë. Sepse na dha thirrje kush do t'jap veten e tij si vullnetar për të shkuar për të sakrifikuar jetën diku tjetër. Edhe qysh nuk e di, një djalë 8 vjeçar kisha këtë pasion, edhe unë dua të shkoj. Noshte disa thonë dua të bëhem polic. Unë me që s'isha takuar me një polic shqiptar, sepse këtu bëni të forta me policët. Vjen keq për ta, se kam disa mik polic. Jo, edhe unë kam shumë miq polic. Por ideja është që unë kishe dëshirë për qenë misionar. Shpresoj shumë që nuk bën shaka Zoti me policët në Shqipëri, po neve jemi i duam, pra ne edhe bëjmë këtë sens dashamirës humorisë në rastin tënd.
Janë bashkuar disa gjëra shumë interesante. Kjo është pyetja e fundit, Dev, që unë do të të bëjë sot. Është bashkuar një qëllim i madh, një mision, që aktualisht prej 20 vjetësh ju po për cilin po punoni në Shqipëri, që është sjellja e shqiptarëve të zakonshëm për të kuptuar ose për të krijuar një marrëdhënie të re, të qëndrueshme, të fortë me krijuesin. Çka nuk e di pse konsideroj të vështirë gjithsesi në një vend si Shqipëria. Po jemi ne në vlerësimin tënd, okay, s'pas kemi kohë, nuk praktikojmë dada baba nga këto historit, po mos ndoshta e kemi marrëdhënien me Zotin pak të vështirë, pak të pa sakt, pak të koklavitur, na do ai neve siç bëhet pyetja në Amerikë, a na do Zoti? Ju e keni dhënë përgjigje në Amerikë, po këtu në Shqipëri çfarë ndodh me këtë vendin tonë? Do vazhdojmë të jemi këtu neve të shpartaluar, të pasakt, të paqëndrueshëm, pa pozicionueshëm, apo ka një shans për ne, Dev i dashur? Ka një shans për ty individualisht, edhe po flas jo me shqiptarët si një popull ose si një grup, por si individ. Çdo individ ka një përgjegjësi për para Zotit. Çdo individ do të jap llogari vetes së tij para Zotit, edhe çdo individ ka një vendim për të bërë personalisht. Dhe ka shumë njerëzit që kanë vendosur që unë nuk jam Zoti. Pse të rijun sikur jam unë Zoti? Por më mirë le të jetë Zoti, vërtet Zoti i vërtet në jetën time. Edhe Shkodra është ajo që është. Të paska lënë gjurëm në jetën tënde, pa dushim është shumë rëndësishme. Po Tirana e rëmujshme, problematike, antipatike? Kodra Priftit, lëmsh, mirë? Kodra Priftit nuk është keq, në fakt, ishte. Por tani është rregullu, është bukur. Në vjen mirë. Por, them të drejtën, më ka marrë mali për Shkodrën. Se gjithmonë me bicikletë. Edhe më ka marrë mali për Shkodrën. Me bicikletë, me qadrë, me grën ti me mrapa. Si Shkodranë. Por tani... Këtu nuk të këshilloj të dalësh me bicikletë. Ne nuk dalim më në këtë qytet me bicikletë. Shëtitje të klisheni ti? Bukur. Bukur e kanë bërë, bukur, shkojmë në liqenin e Shkodrës. Në liqenin e Shkodrës e di, se ha edhe krapi shumë mirë. Liqenin artificial Tiranës? Do më thamë që quë liqen, nuk është liqen. Ne quëjmë një basen, një pelt me ujë. Jo, edhe bukur ajo, edhe bukur, dalim nga një herë atje, është i bukur. Shumë i mrekullushëm ka qënë, ose shumë e mrekullushme ka qënë puna jote për Barletin dhe versionin e Lacajt, rrethimi i Shkodrës. Të kam sillë sot në studio, sepse dua ta them hapur, kam shumë dëshirë që rinia ta lexoj dhe jam i bindur, edhe nëse duan anglisht akoma më mirë. Patjetër, është libri i parë i historiografisë shqiptare nga historiani i parë shqiptar, duhet lexuar, duhet të jetë në program madje. Duhet të jetë në program. Jo, janë gjëra të tjera në program, por nuk po futem atje sot. Shumë faleminderit që ishën studio. Faleminderit shumë për kohën. Ishte kënaqësi që të njoha. Faleminderit. Shumë sukses. Faleminderit shumë. Gjithë të mirë. Më vjen mirë që folëm me Devin për punën e shqiptarëve. Më ka bërë gjithmonë kureshtar raporti ju me Zotin. Ne shpesherë madje pse të jemi të çiltër, të themi që çtuan këta amerikanët që vinë të na afrojnë neve, të na miqësojnë me Zotin. Ne kemi një marrëdhënie tonë me Zotin, e cila është lëmsh për hir të vërtetës në momentet e caktuara. Po ne a nuk e kemi lëmsh me veten në radhë të parë? Ndoshta mbas pak minutash do të vi Arbër Zahimi nga të rinj me mendim të thellë që lexon jashtëzakonisht shumë i botës komunikimit, i botës publicistikës, i botës politikës, ai jeton në Prishtinë, punon me vetvendosjen, por është shumë i ndjeshëm dhe me atë që ndodh në Shqipëri. Mbas shumë pak minutash mos u largoni nga se këtu flasim gjëra me mend. O për fiqen e paktën.